Për herë të parë në historinë e sportit shqiptar, vendi ynë do të nipresë një finale të përmasave europiane. Bëhet fjalë për kompeticionin më të ri për klube, UEFA Conference League. Por si do të funksionojë ky kompeticion? Në këtë video do t'ju shpjegojmë disa nga detajet e tij. Conference League është kompeticioni i nivelit të tretë për klube, pas Champions League dhe Europa League, I cili do të luhet për herë të parë në këtë vit. Në fazën e grupeve të këtij kompeticioni do të jenë 8 grupe me nga 4 ekipe. Asnjë ekip nuk kualifikohet direkt në grupe, por të gjithë dalin nga 4 fazat kualifikuese të këtij kompeticioni. Ndeshjet e Conference League do të luhen ditën e njëjtë, njëjtë si ato të Europa League. Ekipi që do të fitojë titullin do të fitojë edhe pjesëmarrjen për në Europa League sezonin tjetër. Dhe më veçanda e këtij sezoni është që finalja do zhvillohet në Tiranë, në Albania Stadium, në datë 25 maj 2022. Prandaj, le të hedhim një sy se cilat ekipe mund të shohim në finalen e madhe në Tiranë. Në turin e parë kualifikues do të marrin pjesë ekipet të cilat vinë në kampionatet që kanë koeficientin më të ulët, ose më saktë, ato që janë në renditje nga vendi 30 deri në vendin e 55. Përveç Teutës, e cila si ekip kampion do të luajë në Champions League, ekipet e tjera shqiptare nuk do të luajnë më në Europa League, por në Conference League. Tanimë, formati I Europa League ka ndryshuar dhe nuk do të ketë më tur të parë apo tur të dytë, por do të nisë direkt nga turi I tretë dhe do të jetë një kompeticion akoma më tepër kompetitiv se më parë. Në turin e dytë të Conference League, do të kemi ekipet e kualifikuara nga turi I parë, do të kemi ekipet nga kampionatet e 13 deri në 29 në renditje, si dhe do të kemi ekipet e eliminuara nga turi I parë I Champions League. Kjo do të thotë që nëse Teuta nuk ka del të kualifikohet në turin e parë të Champions League, atëherë do ta kemi në turin e dytë të Conference League. Disa nga ekipet më të njohura, të cilat janë pjesë e turit të dytë në Conference League, janë Basel, Gent, Feyenoord, PAOK, Maribor, Hajduk Split apo Bate Borisov. Ekipe të cilat më parë kemi parë në Champions League apo Europa League. Në turin e tretë do të kemi ekipet të cilat janë kualifikuar nga turi I dytë, si dhe ekipet që bashkohen nga renditja e kampionateve 7 deri 12 në renditjen e UEFA-s. Disa nga ekipet më të njohura që do të bashkohen në turin e tretë janë Trabzonspori, Anderlecht, Lashk, Vitesse apo Rubin Kazan. Dhe për të kaluar në turin e katërt apo play-offin e këtij kompeticioni, ku do të kemi ekipet e kualifikuara nga turi I tretë, ekipet që do të bashkohen nga top ligat europiane dhe ekipet e eliminuara nga turi I tretë I Europa League. Në play-off do të vinë ekipe si Roma, Tottenham, Rennes, Union Berlin apo Pacos Ferreira. Për të kaluar më pas në fazën e grupe, në cilat do të kemi fituesit e play-off dhe 10 ekipe që do të jenë eliminuar nga play-offi I Europa League. Pra, do të jenë 32 ekipe të ndarë në 8 grupe me nga 4. Përveç ekipeve të njohura që përmendëm, të tjerë emra interesant mund të bashkohen për shkak të 10 ekipeve që do të eliminohen nga play-offi I Europa League, e cila këtë vit do të ketë ekipe mjaft të forta. Dhe një tjetër risi, që këtë sezon do të shohim edhe në Europa League, do tjetë që pas fazës e grupeve do të kemi një tjetër fazë. Ekipi I cili do të mbyll fazën në grupeve në vendin e parë, kalon direkt në raundin e 1/16-ave. Por, 8 ekipet e vendeve të dyta të Conference League do të përballen me 8 ekipet e vendeve të treta në grup të Europa League, dhe fituesi do të shkojë në 1/16 e Conference League. Kjo risi do të jetë edhe në Europa League, ku 8 ekipet të cilat mbyllin grupin në vendin e dytë do të përballen me 8 ekipet që kanë mbyllur grupin në vendin e tretë në Champions. Më pas, rrugtimi vijon me ndeshjet e çerek finaleve, gjysmë finaleve dhe finale e madhe, e cila do të luhet mbrëmje në 25 maj 2022 në Albania Stadium. Ndërkohë, që edhe trofeu këtij sezoni është prezantuar, trofej I cili do të festohet në Tiranë. Duke parë dhe formatin, finalja premton të jetë një përballje spektakolare. Ndaj, le të shpresojmë që deri atëherë stadiumet janë hapur plotësisht dhe të shijojmë finalen europiane.